nuk ka mundësi, është e pamundur të futesh në fush një skuadër për të bërë qefin lojtarëve. Skuadrat futen në fush për të fituar ndeshjet. Dhe unë nuk shoh tek Partia Demokratike një skuadër që është futur për të fituar ndeshjen. Po është një skuadër e ndërtuar që në fush të futen lojtarët që mos u ngelet hatri. Nuk e di ndër ju, përfshirë edhe ata ndër ju që me drejtën e tyre e kanë zemrën djathtas. Po nuk e di cili është ai qytetar dhe ajo qytetare që e ka zemrën djathtas, që në Tiranë do dalë nga shtëpia të votojë për një skuadër ku kapiteni është Sali Berisha dhe ku janë me radhë një në dy fosilet e Shqipërisë. Fatmir Mediu, Shpëtim Idrizi, Vangjel Dule dhe natyrisht Desdemona me Sile Doda. Dashej. Me këto emra që thash, mbaroi gjysma skuadrës. Është e pabesueshme. Kjo është skuadër e futur për të mbajtë bashkë lojtarët në fush në mënyrë që njëri të mos dehet në stol, tjetri mos vjedhi tuta dhe tjerëve në stol, tjetri mos marri stolin dhe t'ikin shtëpi. Dhe kjo është alternativa për Shqipëri. Me këtë, Shqipëria fiton?